Reshjet e dendura të borës që kanë rënë në ditët e fundit, si edhe temperaturat tepër të ulta që kanë arritur deri në 15 gradë Celsius, e kanë përkeqësuar situatën në veri dhe juglindje të vendit. Përveç komunave të bllokuara, probleme janë paraqitur edhe në akset nacionale. Në aksin Shkodër-Puk-Fusharrës-Mirdit, qarkullimi kryhet vetëm me anë të zinxhirëve. I kalueshëm me zinxhir është aksi Kukës-Kalimash dhe Kukës-Morin. Ndërkohë situata paraqitet e rëndë edhe në qarkun e Dibrës. Në të gjithë qarkun vazhdojnë të bien reshjet e dendura bore, ku trashësia e saj arrin deri në 1 metër. Në qytetin e Peshkopisë dhe Bulqizës, trashësia e borës ka bllokuar për rreth 2 orë qarkullimin e automjeteve. Në rrugën nacionale Peshkopi-Burrel qarkullohet me vështirësi, pasi në disa vende trashësia e borës kalon mbi 80 cm. Nga informacionet e zyrës së emergjencave në prefekturën e Korçës dhe të njësisë rrugore të rajonit të këtij qyteti, në të gjitha rrugët nacionale dhe rurale ka pasur vështirësi nga drejtuesit e automjeteve, si dhe disa fshatra janë bllokuar nga sasia e borës dhe nga ngrica. Situata paraqitet e rënduar dhe në qarkun e Korçës pas dëborës së rënë gjatë një nate më parë. Kështu të vështira për t'u kaluar janë të gjitha akset rrugore të këtij qarku. Me zinxhir kalohet nga Qafthana në Korçë. Më shumë vështirësi paraqitet situata në Qafë Ploç, Qafë Qarri, por akoma më e rëndë në të gjitha komunat malore të Lekasit, Moglicës, Vithkuqit, si dhe në fshatin Dardh të Korçës. E njëjta situatë edhe në komunën Barmash, Leskovik dhe Çlirim të rrethit Kolonjë, aty ku ka disa fshatra të izoluar nga dobora e rënë. Të bllokuara janë dhe fshatrat në Vithkuq, Moglicë dhe Lekas, ndërkohë të bllokuar janë fshatrat e rrethit të Librazhdit. Më problematike mbeten rrugët nacionale Librazh-Qafthan, Librazh-Steblev, nga ana e policisë dhe zyrave të emergjencave, po shikohet situata në përparësi, duke punuar përgjatë gjithë natës për pastrimin e rrugëve, duke siguruar një qarkullim pa problem.